Dëgjimi i muzikës me kufje se relaksues mund të kthehet edhe në një problem shëndetësor. Mjekët otorinolaringolog thonë se frekuentimi i ambienteve me muzikë të lartë, por edhe përdorimi i kufjeve, ku niveli i muzikës i tej kalon 60 decibel, që është dhe niveli i lejuar, na dëmton dëgjimin dhe ndonjëherë ky dëmtim është i pakthyeshëm. Përdorimi i kufjeve që prodhojnë muzikën, në shumicën e rasteve tek të rinjtë, përdoret në nivelin kryesisht mbi 100 decibel, ku kemi muzikën me zë shumë të lartë, e cila jep një dëmtim të nervit të dëgjimit që në momentin e parë pacientit nuk e ndjen, por në qoftë sa i paraqitet tek mjeku pas 3 deri në 4 muajsh, ne shikojmë një dëmtim të lehtë deri të mesëm të nervit të dëgjimit, i cili ndonjëherë është edhe i parikthyeshëm. Shumica e pacientëve që kanë dëmtim të dëgjimit janë të rinjtë që përdorimin e kufjeve e kanë pjesë të punës. Tek pacientët e rinj, të cilët shoqërohen me dëmtim të nervit të dëgjimit, ne kemi kryesisht pacientët që punojnë nëpër call centera, që janë përgjithsisht të rinjtë, mosha mesatare 25, 35, 40 vjet, ndoshta edhe pak më shumë, të cilët si rezultat i punës së tyre të përditshme që shkon mbi 8 orë dhe frekuentimit të ambienteve të punës, niveli i zhurmës edhe këtu shkon gjë e lartë, mbi 90-100 decibel. Edhe pse përdorimi i kufjeve nuk rekomandohet, mjekët otorinolaringolog kërkojnë që të paktën të respektohen limitet e zhurmës dhe koha e qëndrimit në kufje. Gjithmonë volumi i muzikës nuk duhet të kalojë nivelin e fundit të aparatit i cili tregon se mbi këtë nivel ne kemi dëmtim të nervit të dëgjimit dhe normalisht dëgjimi muzikës dhe koha e dëgjimit duhet të jetë normalisht e kufizuar. Pra, një orë ditë është mjaftueshme për të dëgjuar. Ekspertët thonë se problemi është edhe dëmtimi akut i dëgjimit, që shkaktohet nga zhurma të forta dhe të menjëhershme. Ata rekomandojnë shmangjen e mjediseve të zhurmshme për të mos dëmtuar dëgjimin.